Invitați în dărua telespectator. Shoqëria kulturore, artistike, Luiz Gurakuqi nga fshati Harilaq, bërin qizimin e videokasetës e saj të parë me këngë e melodi popullore me të cilat do të largëtoj në minuta dhjuës. Hapi programin me melodi instrumentale të ekzekutuar nga orkestrina e kësaj shoqërie. Për të vazhduar me këngën Pranverat kalojnë, këndojnë motrat Kimete dhe Diturit Zogjonin.